Gjenta Ismaili në shkurt të Shqip rikthehet të vetja. Si lindi bashkëpunimi mes Gjentës dhe Labinot Tahirit? Por falo atjere? Pse i dështoj klipi Rozana Radit, cilat ishin arsyet? Videoklipi u gjirua i gjithi, përfundoj, po... Lumi Bi është apo sështë më pjesë e Chaos? A ishte dështim kënga e Lorit me shpat kasapin? Tri momentet më të rëndësishme që kanë ngelur në mendjen e Naim Abazit. Si që thotë Miria, ajo është dashuru në zërin tim, kurse unë jam dashuru në vetë. Cila këngëtare vjen si lesbike në klipin e ri? Prive, emision me Liberta Spahiun e shtun ora 19:00.